Tani do të flasim për javën e 30-a biznes superiore, e cila vjen në fundjavë me ndeshje interesante ku pa diskutim vëmendja do të jetë e përqendruar në Shkodër te klasika ndërmjet skuadrës së Vllaznisë dhe Tiranës. Për të folur më tepër për këtë takim bën tërësia dhe për javën do të zhvillojmë intervistë me ish futbollistin Sajmir Patushi. Zoti Patushi, përshëndetje. Përshëndetje. Vjen një javë e rëndësishme ku pa diskutim vëmendja do të jetë në Shkodër. Si e prisni këtë sfidë shumë të rëndësishme, si për Tiranën, ashtu edhe për Vllaznin? Po ta shikosh ndeshjen, të dyja ekipet vinë mirë nga rezultate pozitive, pavarësisht Vllaznia se vjen me ndrim trajneri, edhe trajneri që ka ardhur don që të marrë maksimumin, po klasika na ka dhuruar gjithmonë spektakël. Vinë dy ekipe mund themi njëra për tjetër e gatshme për UEFA, kurse tjetra do që dali edhe të mbroj titullin kampion. Është një ndeshje e vështirë për të dyja ekipet, sepse nëse njëra do ketë një hap fals, unë besoj që rruga do i vështirësohet. Por klasika na ka dhuruar gjithmonë spektakël dhe besoj edhe nesër do të jetë spektakël si në fushë ashtu edhe në tribunë. Për ju, çfarë ka sjellë trajneri i ri Vllaznis Sedlowski, i cili nisi mirë në premier duke marrë një fitore të rëndësishme, por ndalën ndeshjen e fundit. Megjithatë, në konferencën e shtypit tha se klima është e shkëlqyer në skuadër. Ju si e komentoni afrimin e tij? Unë besoj që trajneri i ri ka një shkop magjik edhe do ndryshoj për kaq ditë sa është ai te Vllaznia gjërat ekstreme. Por unë besoj që ai do të është mirë që uforinë e mban për vete dhe grupi lojtarëve që ai ka do t'u marrë maksimumin. Po shikosh një 90 minutë me Erzenin, si asnjëherë tjetër këtë sezon, Vllaznia ka qenë shumë e mirë. Po shikosh 90 minutë tjetër në Kukës, unë besoj që ishte ajo Vllaznia që kemi parë gjatë gjithë sezonit me luhatë të jashtëzakonshme dhe me fat barazoj. Unë besoj që trajneri bën mirë, që nuk do të fluturoj dhe të jetë në ajër, që marrë maksimumin, sepse besoj që ti je në rrugën e durë, do të marrësh maksimumin dhe ai bën mirë që presionin e mban për vete dhe e largon nga lojtarët. Por besoj nuk është se ka shkopi magjik dhe do ndryshoj çdo gjë. Ajo Vllaznia është e gjithë sezonit dhe besoj që një ugur i mirë është vetëm ai çfarë kanë kokë që do ju ashpreh lojtarëve që të marrë maksimumin. Megjithatë, Vllaznia ka investuar shumë në këtë sezon, afroi lojtarë të rëndësishëm si Bala edhe në merkaton e janarit, por edhe ai ka zhgënjur pritshmëritë, ka shënuar vetëm një gol, nuk ka arritur të jetë protagonist. Përse ka qenë vështirë ambientimi në kampionatin shqiptar për sulmuesin e Kombëtares? Unë nuk besoj që është vështirë që ai të jetë, mund të themi, mbrapa ose ambientimi te kampionati shqiptar. Është ajo luhatja jashtëzakonshme që Vllaznia ka në 2/3 të fushës ose te finalizimi. Unë nuk besoj që Bala shërbehet aq mjaftueshëm sa ai të jetë protagonist në çdo ndeshje. Bala bën mirë, sepse po të shikosh në gjithë 90 minutat që unë kam parë, Bala është që mban peshën kryesore ose mund të them vën presion gjithë mbrojtjen kundërshtare. Por furnizimi ka qenë shumë i pagët, se po të shikosh edhe krahat, nuk është se furnizohen shumë, sepse kjo është problematika e gjithë kampionatit shqiptar, nuk është se e ka vetëm Vllaznia. Po të shikosh furnizim të e krahëve të gjitha ekipeve është fle shumë për dëshiruar. Bala e ka bën mirë, nuk është se nuk është adoptuar mirë te kampionati shqiptar, por mos harrojmë edhe diçka tjetër. Gjithë grupi që ka Vllaznia, unë besoj që këtë vit nuk është se ata kanë shkëlqyer dhe kanë dhënë maksimumin. Qofse do jepshin maksimumin, Vllaznia ishte diku tjetër, nuk ishte këtu ku është. Pra ju mendoni që ky nuk është maksimumi i Vllaznisë, ka potencial për të shkuar më lart, por duke qenë se faza e katërt pothuajse do ndeshen edhe një herë me të gjithë kundërshtarët, çfarë mund të pretendojë Vllaznia në këtë sezon? Vllaznia unë mendoj që duhet të ndahet dhe duhet ndjek rrugën e kampionatit apo kupën. Unë besoj që forcat Vllaznia duhet përqendrohet ose trajneri, presidenti duhet, sepse është një rrugë e vështirë, nëse ti do të luftosh dy fronte. Unë besoj që ky vit na ka treguar të gjitha ekipet, jo vetëm Vllaznia, nuk është e mundur që me përbërjen e ekipit që ka që ti ndjek të dyja rrugët. Besoj që ata e dinë më mirë, drejtues dhe trajneri, se si duhet ndahet Vllaznia, por mendimi im është që Vllaznia duhet ndahet, duhet marrë pjesë në ligat e Europës
ndërmjet kampionatit apo ndërmjet kupës. Unë besoj që kapacitetin e lojtarëve që ka Vllaznia duhet ndjeki një rrugë. Zoti Patushi, Tirana vjen në këtë ndeshje me një atmosferë të mirë, me përsinë plus 5 pikëve nga ndjekësimi i afërt. Çfarë strategji mendon se do të përdor trajneri Shehi në këtë sfidë? Unë besoj që trajneri Shehi nuk është se ka një strategji të jashtëzakonshme. Ka atë ADN-n që Tirana ka shumë për zemër që grupi lojtarëve që ai ka. Unë besoj që u merr maksimumi dhe ka bërë mirë, se mos harro që trajneri Shehi 90% të ekipit e ka të larguar dhe besoj që ka bërë shumë mirë. Nuk është se ka në ADN të jashtëzakonshme tani për këtë ndeshje klasike me Vllaznin. Ai është gjithmonë me këmbë tokë dhe besoj që me grupin e lojtarëve që kanë dispozicion, ato që ne kemi parë gjatë gjithë javës, ato të bëjë edhe në Shkodër. Do jeti kujdesshëm, sepse Vllaznia luan shumë mirë, por Tirana nëse do të dalë kampion, duhet ta mund Vllaznin që të jetë në rrugën e durë. Gara për titull është me 2 kursi në këtë moment, apo me 3 kursi? Apo është Tirana e cila ka një shkëputje nga ndjekësit më të afërt? Si e shihni? Derisa matematikat lejon që çdo kush që vjen poshtë Tiranës dhe Partizanit, unë besoj që janë gjithë ngarë për ata çfarë ata kërkojnë. Por siç na ka treguar ky vit me ekipe jo lider, me ekipe që një javë fitojnë, dy javë humbasin apo barazojnë, jo të një trajtshëm ose të kenë një gjendje stabil, unë besoj që Tirana është më avantazhuar. Pastaj pjesa tjetër, unë besoj që kush të gaboj më pak, do të jetë ajo që do pretendoj që të rivalizoj Tiranën. Mirë, java e 30 e superiores është shumë interesante, me ndeshje të rëndësishme, cilat spikasin, duke filluar nga dita e shtunë, do tjetë një ndeshje vërtet e fort në Durrës, ndërmjet skuadrës së Teutës dhe Erzenit. Por gjithashtu do të luhet edhe Egnatia Laçi të shtunë, ndërkohë të dielën Kastrioti Kuksi dhe Partizani Bylis. Dua dhe nga i koment lidur me këto sfida, zoti Patushi, Teuta Erzeni, si e shihni këtë sfidë? Teuta Erzeni, të din qofse gjërat janë komplikuar, si ata që duat mbijetojnë këtë vit në ligë, ashtu edhe ata që duat marrin pjesë në Kupat e Europës. Unë besoj që është një sfide e vështirë për të dyja ekipet. Në kemi parë një Erzen në fillim sezonit jashtëzakonshëm, dhe te faza 3, pastaj një Erzen ke kjo faza 3 që nuk e kam njoftur, asë një 90 minutës, nuk është ai Erzeni që ne kemi parë. Kemi parë një Teut që me ardhin e Martinit 5 javë realizoj, besoj 13 pikë si asnjëherë tjetër, por pam dhe një Teut tjetër që nga fundi lëshoj shumë dhe mund të them është një 90 minutës që në qëse do të mbjetosh që ti është në superiore, duhet fitohet si nga Teut ashtu dhe nga Erzeni. Është një 90 minutës që barabartë, besoj që të treja rezultatet janë brënda. Gjithashtu edhe Egnatia Laçi mbetet një tjetër ndeshje shumë e rëndësishme me Kurbina, si cilët pas dy fitoreve të fundit janë gjetur në klasifikim dhe nga një ekip që po luftonin për mbijetesë tani duket sikur shohin Europën. Unë besoj që ky vit na ka treguar shumë gjëra, sepse nga tiesh e para fundit që tiesh për mbijetesë dhe me dy ndeshje të ngjitesh edhe tiesh pjesë e Europës. Pra ne kam thënë dhe e them prap që cilësia kampionatit është shumë e dobët këtë vit. Por Laçi si asnjëherë tjetër, që s'ka qenë të paktën këto 12 apo 13 vitet e fundit, ka qenë kjo gjendje që është aktualisht. Mos harrojmë që ka larguar shumë lojtarë, por me dy ndeshjet e fundit unë besoj që është një hap larg Europës dhe besoj që ndeshja me Egnatin do të jetë një 90 minutë shferri për të dyja ekipet. Qose Laçi do fitojë, unë besoj që Europën Laçi e ka shumë afër. Ndërkohë Partizani është luan të dielën dhe duket sikur ka një ndeshje të lehtë me Bylisin, megjithatë mund të përfitojë dhe si e sheh garën e Partizanit në këtë sezon. Është ende aty dhe mund ta fitojë titullin kampion në këtë moment kampionatit, duke parë atë diferencë me Tiranën dhe që është një derbi për të zhvilluar. Po, të shohësh janë 7 javë, 7 javë 21 pikë për çdo kënd, jo për vetëm Partizanin që renditet e dyta. Matematikat lejon që çdo kush pretendon që të jetë kampion. Por mos harro edhe diçka tjetër që kemi një ballë që unë mendoj që ky 3 pikësh me Kastrioti në mesjavë i ka vështirësuar gjërat. I ka vështirësuar gjërat sepse ka një grup lojtarësh që luajnë mirë dhe bëjnë mirë për ekipin e Ballshit. Por në letër po të shikosh
Partizani është shumë favorit. Mirë, zoti Patushi, dua të pyes pak edhe sa i përket garës për mbijetesë në këtë sezon. Duket sikur janë disa skuadra dhe javë pas javë kemi një rikompozim të ri në klasifikim. Aktualisht mendimin e regjis shohim pak edhe klasifikimin me Tiranën e cila udhëheq kampionatin me një diferencë prej 5 pikësh me Partizanin, 53-48, Egnatia Vllaznia nga 42 pikë, vendi 3 i 4, vendi 5 Laçi 39 pik, 38 Erzeni, Kuksi 36 pik në vendin e 7, Teuta e 8 me 35 pik, aktualisht në play out, Bylisi me 33 pik dhe Kastrioti i fundit me 28 pik. Duket sikur Kastrioti është, le të themi në një farë mënyrë, është larguar, megjithatë pikët sërish e mbajnë në lojë, por ju si e shihni këtë garën për të qëndruar në kategori? Unë besoj që matematika e lejon, po ky hapi falc me Ballsin, unë besoj që i vështirësoi shumë gjërat. I vështirësoi shumë gjërat sepse ishte kundërshtari, mund të themi afër direkt që mund përfitonte. Por gara na ka treguar këtë vit që ekipet janë barabarta, nuk është se kanë diferenca të jashtëzakonshme. Ashtu siç përfitoi Laçi që me dy ndeshje shef në zonën e Evropës, ashtu mund përfitoi edhe Kastrioti me dy ndeshje që tjetë pjesë e play-out. Por, si që kam thonë dhe e them, ky vit ka qenë një dështim i kampionatit, sepse është kampionati më i dobët që unë kam parë ndonjëherë këto vitet e demokracisë. Megjithatë, ky është kampionati më i dobët sipas jush, zoti Patushi, po dua të pyes, a ka ndonjë futbollist që ju ka impresionuar dhe ju ka lënë një shije të veçantë në këtë sezon? Të them drejtën, unë nuk është se jam shumë mund them të lojtarët që ata pretendojnë që t'jen, mund them, një nivel tjetër, sepse në qëse ti do së vitesh vetëm 2 orë në dit, unë besoj që rrugtimi tyre për trampolinën ose për t'jen pjesë e markados të Europës, unë besoj shumë e vështirë. Po ka lojtarë cilësor që besoj që nuk duhet kënaqen me pak. Ka lojtarë cilësor Partizani, ka lojtarë cilësor Laçi, ka lojtarë cilësor Vllaznia, Tirana, besoj që kanë lojtarë të rinj që duhet, por unë besoj që trajnimi i tyre duhet ndryshoj shumë. Duhet ndryshoj shumë se nëse ti do të arrish që ti jesh pjesë e markadës në Europë, nuk duhet servitesh vetëm me 2 orë. Nuk duhet kënaqesh vetëm me 2 orë. Kjo është një ugur për të gjithë ekipet që duhet gjejnë rrugën se si duhet të stërviten sa më shumë se ne kur dalim në kupat e Evropës ose bëhemi pjesë e UEFA Champions League, stonojmë dhe shikojmë veten që jemi shumë brava. E qartë, mirë në fund, zoti Patushi, ke luajtur me Tiranën, ke luajtur me Vllaznin, ke provuar shumë titull kampion, emocionet që të ofrojnë. Në këtë ndeshje, në këtë klasike, për kë bën tifo, për kë rre më shumë zemra juaj? Nuk është se për kë rre zemra ime, po të shikosh dy ekipet, vinë në renditje të kundërta. Në qofse do ishte Vllaznia, do juroja me shpirt që të fitonte Vllaznia, por renditja të jep që Tirana është vend parë dhe uroj që Tirana të fitojë, të jetë në rrugën e duhur, pse jo të shpallet kampion. E qartë, mirë zoti, Sajmir Patushi, ishte kënaqësi t'ju kemi në Sport Magazin. Faleminderit juve.